Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Pak kohë më parë, Arbana Osmani dhe Eduard Grisha i kurorëzuan dashurinë e tyre në martesë. Edhe pse ka kaluar gati një vit që nga ajo ditë, ende nuk kemi parë një fotografi të plotë se si Arbana duke nuse apo edhe Eduardi dhëndër. Edhe pse çifti zgjodhi që dasma e tyre të ishte private, aso kohë ata ndanë një fotografi të cilët dukeshin të dy në profil, e po u deshën tre ditindje që ne të shikonim një tjetër copës nga dasma e çifti dhe kjo falë gazetarit Eraldo Regjo, i cili ka ditëlindjen në të njëjtën ditë bashkë me Arbanën dhe Eduardin dhe zgjodhi të uronte nëpërmjet një shkrimi shoqëruar me një foto nga dasma e tyre. Ne të tre kemi ditëlindjen dhe falë këtij fakti, Arbana më dha leje të publikojë këtë foto nga dasma. Shprehet Eraldo.